Epoka teknologjike ka filluar. Njerëzit janë të emocionuar të bashkëpunojnë me Concord që të futen në turneun Zenon. Concord janë humanoid të krijuar nga inteligjenca artificiale, ku janë të aftë në të gjitha fushat. Falë kësaj u krijua një lojë e re me letra që quhet Zenonzard, ku shumë të rinj janë gati të sfidojnë njëri tjetrin në turnamente të ndryshme. Zenonzard, të dielën, ora 18:30, do të jetë disponueshme vetëm në Alptuns. Na ndiqni.